Evropa ka hapur kufijtë e saj për eksodin më të madh të refugjatëve në kontinent që nga viti 1945. Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare kanë treguar mbështetje masive. Çfarë ka ndryshuar qasjen e Evropës dhe a është kontinenti gati ta përballojë krizën? Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Vendet në kufi me Ukrainën, përfshirë Polonin, Moldavin, Hungarin, Slovakin dhe Rumanin, kanë ngritur me shpejtësi qendra pritje për të ardhurit nga Ukraina. Vetëm në javën e dytë të luftës, numri i refugjatëve Ukrainës ka kaluar 2 milion. Jelena Makarova, 37 vjeçe, është një prej atyre që kanë arritur të kalojnë në Poloni. Едем в Варшаву, так как, сами понимаете, ситуация у нас очень сложная, ракеты летают, дома взрывают, очень страшно, честно. Страшно за ребенка, поэтому папа, братья остались, мы едем. Настанет, вернее, время, вернемся домой, что делать? Rusia ka nisur luftën e paprovokuar në Ukrainë më 24 shkurt. Presidenti rus Vladimir Putin ka dhënë urdhrin për pushtim pasi nuk ka marrë garancinë nga NATO-ja se nuk do të zgjerohet më drejt lindjes. Shifrat e sakta të viktimave civile nuk janë ende të qarta. Disa flasin për dhjetra, të tjerë për qindra. Numri i njerëzve që janë detyruar të ikin nga shtëpit ka kaluar 2 milion më 8 mars në ditën e 13 të luftimeve. Komisionari i lartë i Kombeve të Bashkuara për refugjat Filippo Grandi ka thënë se kjo është zhvendosja më e shpejtë e njerëzve në Evropë e parë pas disa dekadash. We have not seen in Europe, I'm talking about Europe now, a crisis escalating so fast since the Second World War. That's a long time. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell ka paralajmëruar se numri i refugjatëve Ukrainës në Evropë mund të 2 apo 3-fishohet. Déjà, on est en 1,5 million de réfugiés en une semaine. Et si les bombardements continuent comme ça, si on continue à bombarder les villes d'une façon indiscriminée, on peut s'attendre à 5 millions de migrants. Migrants, non, on ne peut pas les appeler migrants. C'est des exilés, c'est des gens qui cherchent à échapper à la guerre. Ekspertë të çështjeve humanitare besojnë se kontinenti mund ta përballojë fluksin, aq më tepër kur udhëheqësit e Bashkimit Evropian kanë premtuar mbështetje financiare dhe rregulla të relaksuara të imigracionit në mënyrë që ukrainasit e zhvendosur të jetojnë dhe punojnë në blok. Jacob Kurzer, drejtor i agjendës humanitare pranë qendrës për studime strategjike dhe ndërkombëtare, ka folur për ekspozen. Europe can handle it, and Europe will have to handle it because the vast majority of those people fleeing Ukraine will be staying in neighboring countries and further afield in Europe. The financial resources are available, and what I think we've seen from other refugee crises in the past is the more open and hospitable the humanitarian response is by host countries, the better it is, not just for the displaced civilians, but also for the civilians, the citizens of those countries. Germany, as an example, took in 1 million Syrians, and by creating the foundations for success right from the get-go, they ensured that population was able to work and to live and to contribute to Germany's flourishing. And so I think we know that the European community can handle this. Kriza e madhe e fundit me migrantë dhe refugjat në Evropë ka qenë në vitin 2015, kur mbi 1 milion njerëz të zhvendosur nga konfliktet dhe varfëria në Siri, Afganistan, Irak dhe Gjetk kanë hyrë në kontinent. Disa media kanë shkruar se evropianët i kanë pritur krah hapur refugjatët Ukrainas, ndryshe nga sirianët në vitin 2015. Gazeta amerikane New York Times ka pasur një shkrim me titull "Për refugjatët e Ukrainës, Evropa ka hapur dyert që i ka mbyllur për të tjerët". Ndryshe nga refugjatët që kanë vërshuar Evropën gjatë dekadës së fundit, ukrainasit janë të mirëpritur. Vendet që me vite kanë refuzuar të pranojnë refugjat nga luftrat në Siri, Irak dhe Afganistan, tani po hapin dyert e tyre për ukrainasit, ka shkruar New York Times. Sipas organizatës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit Human Rights Watch, reagimi bujar i BE-s ndaj refugjatëve të Ukrainës
tregon se një mënyrë tjetër e qasjes ndaj refugjatëve është e mundshme. Sipas organizatës, shifrat tronditëse të njerëzve nga Azia, Afrika dhe Lindja Mesme vdesin çdo vit duke bërë përpjekje të arrijnë kufijtë e Evropës. Jacob Kurzer nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thotë se situata tani me ukrainasit është ndryshe për dy arsye. One is there is certainly an element of cultural or social affinity with your neighbors. You've seen that in other refugee contexts around the world where neighboring countries who share language or some element of common history tend to be frequently more open and hospitable to refugee populations. Also partly because I think there's an understanding that when the violence stops, it's relatively easy for people to go back to their homes. The second is, in this particular case, I think has to do with the adversary. I think Poland and Hungary have an experience being on the receiving end of Russian aggression, and so there might be a greater degree of sympathy to the Ukrainians who are now going through what those countries experienced in years past. Disa studentë huaj në Ukrainë janë ankuar për diskriminim gjatë përpjekjeve për t'u larguar. Një studente nga Ghana ka folur për agjencinë e lajmeve Reuters. Mostly they would consider white people first, Indian people, Arabic people, before black people. As long as you are black, no one likes you. Yes. Ministria e Jashtme e Ukrainës ka thënë se nuk bëhet fjalë për diskriminim. Qasja, kush vjen i pari, shërbehet i pari, vlen për të gjithë, ka thënë ajo. Jacob Kurzer nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thotë se është shumë i shqetësuar nga situata humanitare në Ukrainë dhe paralajmëron se ajo mund të përkeqësohet tutje. Russia's indiscriminate targeting of civilian infrastructure, of civilian populations trying to flee, of train tracks, inhibiting transport, hospitals, shelters. The idea that the conflict will move to pitched battle in urban centers, I think, is very disconcerting. Urban warfare has really dramatic negative effects for the population. When water systems and electricity systems and sewage systems get disrupted, you don't have to deal with just the impacts of the violence, but also the second order effects, the potential spread for disease or the potential for food insecurity. Përkundër kësaj ka edhe Ukrainas që thonë se nuk duan të largohen nga vendi i tyre. Unë kam biseduar me Darja Hirnën, gazetare dhe aktiviste të drejtave të njerëzit në Ukrainë. Duke folur për ekspozen, Hirna thotë se është larguar nga Kievi në ditën e ditëlindjes së saj për të vendosur në qytetin ku ka lindur Lviv, që ndodhet në perëndim të Ukrainës. E pyetur fillimisht se si është situata në Lviv, Hirna përgjigjet. It's pretty safe, when I see the... За sada je bezbjedno. Kada vidim znamenitosti iz Harkiva ili Kijeva, ne mogu da se žalim. Lviv još nije napadnut. Imamo vazdušne sirene. U posljednja 3 dana 7 puta smo morali da prolazimo kroz skloništa. Grad se sprema za bombardovanje. Ne znamo šta će se dogoditi. Do you think at some point I have to leave Lviv as well? When I leave, if I would... Ako bih napustila svoj grad Lviv, otišla bih samo u pravcu Kijeva. Neću napustiti Ukrajinu. Moj muž je ovdje. Trebalo bi da ostane tu ako je potreban vojsci. Radim kao novinarka, TV voditeljka sam. Pokrivamo dešavanja širom Ukrajine. Zaista je važno. Ne mogu da zamislim da sam u inostranstvu. Moram da budem ovdje. How is life right now in Lviv? Are the shops open? Do you have enough food? Yeah, we have shops. Da, prodavnice i apoteke su otvorene. Ovdje ima mnogo izbjeglica. Glavni posao sada je, pored zaštite grada, rad sa izbjeglicama. Imamo dosta volontera koji rade sa izbjeglicama i imamo humanitarnu pomoć. What do you think tomorrow will bring? I don't know what is... Ne znam šta je u Putinovoj glavi. Nadam se da će nam sankcije i jedinstvo Zapada donijeti pobjedu. Ali sada se oslanjam samo na ukrajinsku vojsku. To je najvrijednije za Ukrajinu i zahvaljujem svakom vojniku koji brani našu zemlju. Shikues të nderuar, sa po ndoqet bisedën me gazetaren ukrainase Darja Hirna, e cila ka vendosur të mos largohet nga Ukraina përkundër luftës
dhe përkundër mikpritjes që kanë ofruar vendet evropiane. Vendet anëtare të BE-s kanë rënë dakord që të pranojnë refugjat Ukrainës deri në 3 vjet, pa u kërkuar atyre që të aplikojnë për azil. Të gjithë ata që duhet të ikin nga bombat e Putinit do të mirëpriten me krah hapur, ka thënë presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Kaq për këtë edicion të ekspozes, për të qenë të informuar në kohë reale me zhvillimet në Ukrainë, përcjellni blogun ton në adresën evropaelir.org. Na ndiqni edhe në rrjetet sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.